أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيمين بيتير تو فوت نسندول تشدموس جوهني باتشالم مكوبر نماز صباح ده كوزجوهني وريم سي كافيلو تين ديلي وسوش باك باراليندس عليو تفول نماز فرض نكتكو ابويو الله شو Sa i përket çështjes namazit sabahut, muslimoni i drejtë. Ne kemi dy kohë, është dy kohë kemi sa ta ndajmë të pyetje. Një është pak para linjës diellit, edhe një është gjatë në fazën e fillimit të linjës diellit. Ne po shosi këshill para se me hyrje në përgjigje, se besimtari si besimtar i drejtë dhe i devotshëm ndaj urdhave të Allahut Azza wa Jall, duhet të merr parasysh se vetët shkoqët që mos ta vjen vetë vetën e ti në këtë gjendje edhe me pyetën se a lejohet me faturin të ndjela jo. Mos të banohet në të shumë, vjen me fletë herët pas në mozit jacis, se për nga mërë alim sërët u sërën pas në mozit jacis e ka rrejt bisejtën, e ti të në lezon e dhejtër për kujtimet e Allahut Azza wa Jall që i ka lezua dhe për nga mërë sallallahu alaihi wasallam. Edhe në dhe të flenë me njetë që me uforcuën edhe me ngritë me falë namazën e sabahut, me gjemotë edhe me falë në kohën e tina, se me njetë njëri ju zakonet apo adetet mund me i këtyre një adete, në adhurimin. Dhe nëse njëri ju kur bjen me flejtë e bën njetë se me uforcuën edhe me ngritë me falë namazën e sabahut, nuk ka dyshim se çdo rrëkullim që e bën shtratin e tina i shkruhet se bapë të Allahu Azza wa Jall. Pse se njeti i tina ka qenë me uforcuën edhe me ndritë me i kryen obligimet e Allahu Subhanahu wa Taala qysh a i dëmë. Përsa sa i përket përgjigje se para se me rinë djela apo duke rinë djela lejohet me falë namazën farz, nuk ka dëshim se lejohet me falë namazën farz. Edhe në ato momente kur është u rinë djela. Dhe për nga mbërë sallallahu alaihi wa sallam ka thonë dhe një hadith, men nama an salatin e u nësijaha, fel ju salliha i dhe dhe kërëha, au hina dhe kërëha. Nëse njeri ju, apo robi, flen, në dhe një namaz, apo e haron ata, leta fal, atë namaz, atë herë kur a i di i kujtohet. Këtë në këtë hadith nuk është potencu, ose në gjatë lingës djelët, apo pak para lindjes djelit, për të fa, namazet farze nuk ka ndales në to. E fa namazin farze dhe dhe të lindjes djelit. Dërsa ndalesa që ka ardhë, që mos më falen të lindjes djelit dhe të përëndu djelit, o ndales është fjore për namazet na file. O është fjore për namazet na file, nuk është fjore për namazet farze. Se për nga vejrë sallallahu alaihi wasallam e një hadith tjetër ka thonë, se kush e falë më nësallë, men kush e falen njëre qatë namazet i qëndijes para se me përëndu djelit, vese ka zonë namazet i qëndijes. Si pas hadithet kuptohet se trire qatë tjera i ka falen të përëndu djelit. Edhe hadithet ka ardhën një pjesë me një transmitim tjetër është përmend dhe namazet sa bëhet. Kush e falen njëre qatë para se me rinë djelit, a i vese ka zonë namazet e sa bëhet. Edhe pse rë qatë i dytë e ka zonë në tuaj rinë djelit. O është fjallë për fazët e nuk është fjallë për nafile. Nuk është fjallë për nafile. Allah shpëlejt. Allah e dhe muslim.